Tani e vërteta me dy fjalë. Këtu janë 78 në Polonia që hanë e pinë e flënë në Lazrat, bashkë në fshatin tonë. Po të rinë e gjusë mora këtu mund të vinë ata se janë poshtë lartë rrugë e fshatit. Po të vajapë në ata mirur dhe pasoportën do me thënë, thjesht për vërtetësin aty e që themun. Lazrat i shqyët për mikëpritjen e para fare. Të tjera të kuptonë janë, si gjithë Shqipëria, kuptonë me të mirat, me të fëqijat, ka që mund të... Pra, mendoni se kjo është e qëllim, shuhe për të dëmtuar imazhin e Lazratit? Si është për të dëmtuar imazhin e Lazratit? Lazrati shquhet për mikëpritjen, shquhet. Se mua më ka lidhur puna në jetën time, kam gjegjistur Shqipëri për Lazrati, ishë nga më të mirë nga mikëpritja. Për të tjerat me të mirat, me të fëqijat, je kemi? Shiko sa njërës të vrarë ka, ikë shiko, janë shtri, sheshe, të tërë. Shumë e mirë, shumë normale. Kanë ardhur turista, shumë turista në të gjitha zonat, në të gjitha anët, edhe nuk ka asnjë gjë, ç'është ai turist, të vinë një njeri të marrë ose një qeveritar ta marr turistin e të thotë jo, ke vajtur Lazrat, ç'të kam, si të kam pritur. Në rast se turisti thotë keq, atëherë është qeveria të thotë ajo ambasadoria të thotë kjo. Po, e ka të drejtë, turisti ishte ankuar e spritin Lazrat. Unë turistat vajta një muaj gjithë këtu që ma një turist polonez. Janë në ata turistat, i kime auto stop. Vinë këtu, i kam anë në shpi, për të grë, për të pirë, gjdo një, para një jave, erën dhe mja 2-3 vajza, mu shë rekë të da. Na një spanjove, një bile kam dhe telefon ato, ma në foto. Dhe në orën 2 të natës, i kam shtrua në shpi, në tavolina, me të mirë, me të pirë, me gjithë të mirë. Turistat. Nuk ka ardhur një turist, këtu bijnë lloj-lloj turista. Kanë ardhur jo të shumë, të pak turista, se në aqi ata bijnë shumë gjira që jo propaganda, që mos i kri Lazrat mos bënë. Turista kanë ardhur, po jo shumë. I kemi respektuar, me të pirë, unë i kam gjira sub disa e. Ka një ku shumë të kënaqë. Po, këto gjira që janë, këto gjira janë, gjira koti që thonë, se asa nuk e dilë Lazrat në sësirë. Sosa ambasada që vete, sosa ajo tjetër ambasadoria. Të vinë një fshat në rase në presëm kej, të do t'ju vanë në Lazrat edhe ka. Ky është opinioni shumë i kapuar, këtu e për fshatë. Jo turista që kanë.